çfarë është Halloween sipas qytetarëve? Si e festojnë ata atë dhe çfarë gatuajnë me rastin e Halloween? I ndjekim. Çfarë është Halloweeni? Vëllë, unë nuk para kam lexuar shumë për Halloweenin, po thonë është një festë amerikane. Festë amerikane. Është festa e gjallëve, të vdekurve, të gjysmë të gjallëve. Gjysmë të vdekurve. Nuk e di. Festa të vdekurve thonë. Fest ndërkombëtare. Halloweeni, Halloweeni, çfarë është? Nuk e kuptoj fare. Po, edhe këtu e kemi festuar, na kanë ardhur fëmijët, i kemi qeras me ato tradicionale që janë çokoladata e gjëra. Ne tash i festojmë brenda atyre mundësive që kemi, sepse unë e di që festa e Halloweenit nuk është thjesht vetëm me maska. Kam pirë çike. S'ka problem, po e ke pirë për Halloween? Unë nuk. Shqiptarët janë bë gjithë Halloweena. Do mundohemi që të integrohemi edhe në kulturën amerikane dhe atë europiane. Çfarë keni gatuar ju për shkakun? Ato bëhen kështu sa më misterioze. Su. Që të kënaqen fëmijët, i krijojnë atë humbrën peshk kisha. Fantazinë e tyre që të kënaqen. S'kemi ne eksperiencë për atë. Nuk e di përndër se çfarë gatuajnë aty, është tradit fest tradicionale amerikane dhe unë nuk